Komisioneri për zgjerimin Joane San do të vizitojë nesër Tiranë dhe Shkupin. Sipas agjendës, ai do të takohet me presidentin Ilir Meta, kryeministrin Edi Rama, si dhe me përfaqësues të tjerë të qeverisë. Zyrtari i lartë i Brukselit dhe krerët e politikës shqiptare do të diskutojnë për integrimin dhe hapat që duhen ndërmarrë për fazën përgatitore për hapjen e negociatave në qershor të vitit 2019. Gjatë samitit të Brukselit, Han bëri të qartë se Shqipëria do të vijojë zbatimin e reformave dhe plotësimin e 5 prioriteteve për të marrë përgjigje pozitive. Në Shkup, komisioneri për zgjerimin do takohet me kryeministrin Zoran Zaev dhe kreun e kuvendit Talat Xhaferin, por ende nuk është përcaktuar nëse do zhvillojë një takim me presidentin Gheorghe Ivanov për shkak të refuzimit të tij për firmosur marrëveshjen me Greqinë për çështjen e emrit.